Prezantohet në Shkodër trajneri i ri i ekipit të futbollit të Vllaznisë Agim Canaj. Në fjalën e tij të parë, Canaj ka thënë se rikthehet me dëshirë në këtë qytet futbolldashës dhe te kjo skuadër me traditë në futbollin shqiptar për të arritur objektiva që ajo do të ketë në sezonin e ri. Duke parë një aspekt që mua më ka gasmuar gjithmonë, sepse unë kam ikur në vend parë nga Vllaznia në kohën e parë dhe shpresoj që punën që kam bërë atëre është vlerësuar mjaft nga futbolldashësit shkodran dhe të them të drejtën kam pas shumë telefonata nga dashamirës dhe këtë e them me bindje dhe unë do t'ja shpërblej me punë për të arritur objektivat e klubit. Me zitën e së mërkurës, administratori i këtij klubi ka firmosur kontratat një vjeçare me trajnerin e ri, me zëvendës trajnerin si dhe me trajnerin e portierve. Ata kanë vlerësuar figurën Agim Canajt si më të mirën e mundshme për të drejtuar skuadrën në sezonin e ri futbollistik. Prenat e klubit pritet t'i marrë në dorë bashkia pas largimit të presidentit Agron Çela, pasi u zgjodh deputeti LSI-s.